Federata e ndbollit e Kosovës dhe Komuna e Ferizajt përmes një marrëveshje të nënshkruar sot themeluan Akademinë e Ndbollit në Ferizajt të parën e këtij lloji në Kosovë. Ky është një pilot projekt një vjeçar me mundësi vazhdimi i cili do të filloj punën më 15 dhjetor të këtij viti dhe do të përbëhet nga një drejtor menaxhes dhe nga 2 trajner për meshkuj dhe 2 trajner për femra, ku do të inkorporohen afër 200 të rinj. Kryetari i komunës së Ferizajt Marem Sfarça tha se shpreson që Akademia e Handbollit do të përgatisë të rinjët që t'ia kthejnë Ferizajt namin e dikurshëm në handball dhe shpreu gatishmërinë për ta mbështetur funksionimin e kësaj shkolle. Komuna e Ferizajt për një periudhë të gjatë është identifikuar në të gjitha sportet në Kosovë dhe më gjerë dhe cila edhe tani poruan primatin e qytetit të handbollit më shumë se çdo qytet tjetër i Kosovës, përkundër asaj që ndoshta jo çdo herë në kampionatet e fundit ka qenë kampione për shembull. Qëllimi ynë është ndoshta edhe fisnik për shkak se një pjesë atyre që s'kan pasur mundësi të merren me aktivitete të lira të zhvillimit të kulturës fizike dhe të sportit në përgjithësi për mungesë të kësaj shkolle nështë talentin që kanë pas për handbollin, nuk e kanë pas mundësinë që ta kultivojnë edhe mendoj që është një rast i mirë që po i ofrohet gjeneratave të reja. Ndërsa kryetari i Federatës së Handbollit të Kosovës Eugen Saracini shfaqi bindjen se akademia që po themelohet në Ferizaj do të shërbejë si shembull që shkollat të ngjashme të hapen edhe në komuna të tjera të Kosovës. Duke filluar këtë pilot projekt të angazhohemi që në vitin e ardhshëm të kemi edhe projekte të tilla në komuna të tjera të Kosovës dhe kështu të ndikojmë drejt për së drejti në masovizimin e klubeve, po jo vetëm klubeve, po të rinis e cila ka me umarë me sport, do të përpichemi në tojë dhe të them ta infektojmë rinin tonë për të marrë me handball dhe shpesojmë se në këtë synim do të kemi rezultate konkrete. Me nënshkrimin e kësaj marrëveshjeje, Komuna e Ferizajt e ka për obligim sigurimin e mjediseve të përshtatshme për funksionimin e akademisë, kurse Federata e Handbollit të Kosovës është përgjegjëse për organizimin e mbarvajtjes së punës, sipas planit operacional për angazhimin e ekspertëve të handbollit dhe për furnizimin e akademisë me rekuzita dhe mjetet të nevojshme për zhvillimin e veprimtarisë. Kjo shkollë do të shfrytëzojë hapësirën e palestrës Bill Clinton, ndërsa u tha se në një të ardhme të afërt, shkolla e handbollit e themeluar sot do funksionojë në hapësirat e shkollës në fshatin Balaj.